opinionin turk, përse sot në shekullin e 22 nuk investon shteti, Ministria e Arsimit dhe Ministria e Kulturës, të marrë një shpjegim, do të thonë, merrni 100 libra të xhepit të Francës të fjalës së Jo, dhe un kam shumë rëndë. Vetëm botoj, për shembull, po e them shiko. Po e them vetëm një libër për hanën. Pse? Çfarë ditë shkenca sot për hanën është e pabesueshme në krahasim me atë që ka qenë dikur. Dhe ka një libër të botuar në vitin 2024 në Shqipëri dhe doni dinë hanë kjo është. Kjo është toka, kjo është njeriu, kjo është gjuha, kjo është njerëzimi, këto janë bimët, këto janë gjitarët e kështu me radhë. Po themi 100 libra, shteti të investoj dhe të botoj, të investoj shteti, të dalin me çmim të lirë, të mund t'i blejnë që të gjithë, të mund të jenë në të gjitha shkollat, t'i marrin nxënësit dhe t'i kenë lexim jashtë klasës. Sepse sigurisht për hanën do të thjet pak në mësim, urdhoni thon, kush ka kënaqësi sepse të huajt këto libra, këta libra i shkruajnë edhe bukur, janë edhe tërheqëse. Dhe prandaj le të përkthej. Po, prandaj unë nuk duhet ta shaj këtë njerëz që nuk e di. Unë duhet të shaj vetëm pse s'ja kam bërë librin që ti bëj vetëm 5 lekë ta blerë këtë njerëz dhe ta di. E drejtë. Shumë e bukur. Dhe pa. Po këtë gjë, nuk u shfaj ju që s'e di, po faj unë që nuk ditëm të ta shpjegoj. Dhe tash i për të ardhur tek ju. Dhe atëherë, këta libra të mund t'i çojmë edhe në Greqi, edhe në Itali dhe në Amerikë. Tek diaspora. Edhe ti shesim vetëm 1 euro. Vetëm 1 euro. Edhe ti blenë. Edhe të lexojnë. Dhe atëherë nuk do të thonë që filani është i shitur te greku, ja ku shkerca sot. Jo, jo, dhe nuk po flas vetëm për hënën edhe për diellin, ne na mungon çdo lloj shpjegimi për fëmijët, për gjuhën shqipe, për njerëzit që kanë dashur shqipe. Ti tregoj një gjë mua. Albanologët. Albanologët asgjë, nuk dim asgjë për njerëzit që kanë dashur shqipen, që duan akoma, nuk kemi kulturë gjuhësore, kulturë minimale, po them, akoma nuk dim të shpjegojmë fëmijëve tanë pse duhet të thosh shqipen, kur shqipja nuk më duhet, thotë ai, mua më duhet vetëm anglishtja. Akoma kemi probleme për treguar kush është Nën Tereza dhe Skënderbeu, fare, këtu nuk ka libra për të treguar rëndësinë e njerëzve tanë. 120 faqe, Skënderbeu, Nën Tereza, kështu me radhë. Këto quhet kolana, që i thonë, seria e figurave të shquara. Figurat e shquara. Që është një detyrim i shtetit shqiptar. Të investoj shtetit shqiptar. Të marrë njerëzit më të mirë, të gjenë ato që i kemi në Shqipëri, sigurisht Skënderbeun e bëjmë vetë dhe Nën Terezën, por ato që si kemi në Shqipëri, sepse sigurisht për marsin nuk kemi studius ne, do ta marrim. Kur ndodhi kjo shkëputja e madhe kulturore e shqiptarëve? Duket sikur nga ndodh si një shkrije akullnaje. Jo, gjatë 30 viteve. Në këto 30 vjet. Pak nga pak gjatë 30 viteve. Po jo, tani ne jemi në pikën zero. Tashi po, gjatë 30 vjet kemi rënë shumë. Mua më ndodh që jam duke xhiruar së fundmi dhe më ka ndodhur të shkoj sepse unë mendoj që Shqipëria është një e gjitha. Në Shqipëria është tani. Ne duhet ta tregojmë dhe të tregojmë dhe vendet që jo të gjitha e dinë, të huajt dhe shqiptarët. Po, dhe unë për shkak tani po shkoj në muzeume, të cilat janë shumë të pëlqyera nga të huajt, po, dhe vetë të pyes si funksionon, çfarë është e ambër. Dhe më besoni, po ndodh që guidat nuk e kanë iden çfarë tregojnë. Unë nuk flas sepse mbase ndihesh të keq kur dëgjon njëri se ditë ti mendon që ti mendon tani këtu nuk mund të thotë ke shumë butalloqe se këtu punon. Do të jap një fakt shumë të rëndësishëm. Para mjaft vjetësh, arkeologët tanë bashkëpunuan me Gjermanët dhe kanë bërë një libër të madh, shumë të shtrenjtë, shumë të bukur për pasuritë arkeologjike të Shqipërisë. Është një libër i jashtëzakonshëm, është gjermanisht, është shumë i shtrenjtë. Përse nuk merret dikush këtu të marrë dhe ta bëjë shqip, bile mëtej, ta bëjë anglisht, sepse gjermanisht, sidoqoftë ka pak një, dhe të jetë edhe varianti i plot i këtij libri shqip dhe anglisht, edhe një variant i thjesht i shkurtuar arkeologjia shqiptare. Është domosdoshme. Domethënë, unë ngulkem që Ministria e Kulturës dhe Ministria e Arsimit të quaj këto detyra të drejtë të bërita për shkollën dhe për publikun në tërësi. Kjo është gjë që duhet të bëjë në fakt Ministrat e Kulturës dhe Arsimit në Shqipëri, e cila unë me së shikoj, nuk e vëmë dyshim që ata punojnë, se tani nuk mund thuash ata nuk punojnë, ne punojmë. Po, ne nuk duam të shajmë. Duam të themi çfarë mund të bëni që i duhet, sepse arrim të kuptojmë nevojat e publikut. Për shembull, guidat. Unë nuk jam e qartë nëse ka një shkollë për guidat në Shqipëri, po duhet të ketë një shkollë. Ne jemi asgjëkundi. Njerëzit që tregojnë Shqipërinë janë analfabet, mund të dinë anglisht, po ata nuk dinë shqip dhe nuk dinë histori. Po. Jemi të rrezikuar nga ky fakt. Kam dëgjuar një vajzë që i thoshte në anglisht turistëve, "Për mua
Ky vendi është Harxhim Lekësh. E pa besush. Po. Dhe ata e pan kështu edhe qeshën. Ata e dinë. Ata i kishin harxhuar Lekët. I kishin harxhuar Lekët. Dhe kjo është rënd. Do të them një gjë tjetër. Është një eksperiencë nga Kroacia. Kemi shkollën. Ata po marr një lënd anglishten. Tazëm anglishten klasën e 7 për shembull. Kanë bërë 2 ose 4 fletë të celofanuara, të forta, në të cilat kanë përmbledhur çfarë duhet të di ky nxënës në këtë vit nga kjo lëndë. Dhe kjo është testi, prova, se mësusi e ka bërë, apo jo. Unë marrë një nxënës, ja ku është kjo. E diktë po, kjo se diktë, mësusi ka punuar keqë. Por ama edhe nxënësi e merë atë, e kam me vete dhe ato 4 faqe, 8 faqe, sa kanë cektuar specialistët, ti mësoj për mëndë është adish, që ti, kur mbaron shkollën, nga biologia duhet dish këto, nga anglisha duhet dish këto, nga gjua shqipe, thash një gje e thjesht fare, 2 flet, 4 flet, të celofanuara, të përmbledhura të gjitha, këto duhet të dish. Dhe kjo është prova me mirë, për të gjithë shkollën, në të gjithë Shqiprinë, në Kosovë, në Maqedoni, gjithë ndë, je shqiptar, po ke bërë biologi, ka që duhet i dish. Ja ku i ke, këto 4 faqe ose 8 faqe, duhet i dish. Do më nëshë një eksperiment që duhet Ministri Arsimit të bëj për shkollën tonë, për gjuhën Shqipe, qarë duhet i dish në klasën e 4, në të 7, në të 9, në beradë, shumë beradë. Ja ku është reta dhe verifikoj, edhe dijenit e nxënësme, edhe puna e mësusit. Edhe... Dhe pasaj nuk vjen më ajtë testi i PISA-s që thënë që... Që është, qëfar tregusi është testi i PISA-s? A kjo është tregusi, pra po i them edhe njerë, që nuk kemi një shumë të caktuar, të përmbledhur të dijeve që duhet pa tjetër të dish. Këto duhet të dish. Sepse kur bën shkollë sigurisht të japin më shumë, po këto duhet i dish. Pa këto nuk duhet ta kalosh klasën. Dhe këtë të verifikon edhe ai test të gjitha me radhë. Janë pra mundësit, nuk e s'ka nevojë të shpikim ne, nuk e shpikim ne tani elektricitetin, e kanë bërë të tjerë. Merreni, zbatojeni për Shqipen, drejt, ama ti përktheni mirë, jo ti përktheni keq.